Edhe seance e sot me gjithësore për rastin e Kumanovës është mbajtur me dyrë të mbyllura. Në këtë seance që filloj rethorës së djetë, në cilësin e dëshmitarve të mbrojtur dëshmuan pjestarët e njësive speciale të cilët morën pjesë në luftimet të nëndë dhe djetë majtë në Kumanov vitin e kaluar. Ndorko nuk ka të dhëna nëse gjatë transportimit janë kështrejtuar pjestarët e grupit të Kumanovës. Avokatët të mbrojtës kanë paracitur në duke konsideruar sa akt akuza për Bilancë e radhës është saktuar me 22 shtator, Ndryshe procesi gjithësorën dhe i grupit Kosovar ka të bëj me përleshjen që pati me policinë meqedonase më me 9 maj të vitit të 2015. Bilanci i këti incidenti ishte 8 polic të vrarë dhe 10 Kosovar humbënjetën nga grupi armatosur, më shumë se 6 mua 29 personat të cilët ju dërzohan policisë dhe qëndrojnë në paraburgimë. Sot për her të par dali në gjikat për të dëshmuar rastin.